3 shenjat e horoskopit që do të ndikohen më shumë nga solstici veror. 21 qershori 2025. Solstici i verës shënon zyrtarisht fillimin e verës astronomike dhe lidhet drejt për drejt me hyrjen e diellit në shenjën e Gafores. Është periudha perfekte për kërkimin e brendshëm, lidhjen emocionale dhe meditimin. Por cilat janë 3 shenjat që do të ndikohen më së shumti nga solstici veror? Binjak. Për binjakët, solstici i verës vjen menjëherë pas përfundimit të sezonit së tyre. Nëse ju pëlqen të shoqëroheni, ky është kulmi i vitit për ju. Megjithatë, nga 21 qershori, sezoni tuaj i vjen fundi dhe ditët fillojnë të shkurtohen, duke sjellë një perspektivë më serioze në jetën tuaj. Tani është koha për të argëtuar sa më shumë që të mundeni, për të marrë rreziqe, për të shprehur ndjenjat tuaja, për të rilidhur me miqtë e humbur dhe për të guxuar fillime të reja. Gaforia. Për Gaforen, sezoni juaj fillon tani, megjithse mund të ndiheni të papërgatitur. Solstici veror është dita e parë e shenjës suaj dhe ky është shansi juaj për të shkëlqyer. Ju thatë se do të bëni ndryshime deri në ditëlindjen tuaj dhe tani ka ardhur koha. Edhe pse keni tendencë të përqendroheni në nevojat e të tjerëve, këtë herë do t'ju duhet të bëni një hap përpara dhe të kujdeseni për veten tuaj. Luani. Për luanin, edhe pse sezoni juaj nuk ka filluar ende, energjia e diellit, sundimtarit tuaj qiellor, është në kulmin e saj. Solstici i verës mban një peshë të veçantë për ju, pasi intensifikon mendimet rreth qëllimeve dhe ambicieve tuaja për sezonin e ardhshëm. Është periudha ideale për të pyetur veten nëse jeni në rrugën e duhur për të arritur majat dhe çfarë tjetër nevojitet për t'i arritur ato. Nëse ju pëlqeu kjo video, shkoni në kanalin e YouTube-it Big VIP Albania Kosova, që e gjeni në bio. Mos harroni që të bëni subscribe dhe të klikoni butonin e ziljes që të informoheni për videot më të reja.